Një sekund, prit. Dhe shkën, ja, u, doli kjo gazbëja, shkën. Si me përësi. Po, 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 kamaruar. Ata të korën sukses, pa. A më leja të delirojnë në bërë qëkenë, se vetë mirë. Po, ka zi. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, ka zo. Po, ndërpresim rjetën normalet të transmitimit. Ja, në përësi holësi dhe ti e për. Për të dhërë një lajmë? Jo. Për t'i dërguar një notë proteste të gjitha medjave, të shiturat e pushtetit popull, do më thënë tek Edi Rama. Kuj kam jetë gjithë medjat dhe asë një medja nuk ashtë të marrë një mundë. Bravo! Bravo! Bra! A mund t'a përsejnë që s'di njërë se nuk e kishim mëndje? Bra! O gazmet! Urdro! Po syri a e ka transmitu? Po, po! Qa syri? Po... Për shumë. A më fal! Pra, si që po thoshim, kur unë bërë takimin me flamurin... Ramarik! Gazbin! Urdro! Kutezani! Po, kur unë bërë takimin me flamurin, dhe kur në shesh unë blodhën mbi 2 milion demokrat... 2 milion! Si, pra... 200.000 mërë zotri! 200.000 demokrat! 2.200.000 o gazbin! 2.200.000 demokrat! Të gjitha mediat... Nuk e transmetuan. Bro! Se shani... Nësi medjet që e transmetuan. Më pak më të kujdeshëm. Dhe... Me shiri ti mblu të matërgoni pak kja kur marosh gazet. Pa tjetër. Dhe... Ne ju themi gjitha medjave... Që misioni ynë... Foli! Është më i rëndësishëm se emisione tuaja. Bro! Pa të shikë të po... E dirëm a i ik... Po... A i ka ik me komor zotri. Pra, kamaru. Pra, edhe gjatë takimit që pati Blinkenin, pse i bllokuan rrugët mos zoti? Pse i bllokuan rrugët? Po rrugën e Salës mos zoti. Pse? Çfarë po na bën? Fal, po na pyesni neva apo se? Çfarë sigurisë? Si apo dhe i kam shoqja veshin. O doktor, keni thënë që kam shoqë më të shumë në Van Holyfield. Ha? Ha? Po janë sa një berisha u rogë budalej. Ma i s'ta kalonde, a i nuk kalonde i lagje që ka hasëm më burë. Po pra? Tane, normal. Po pse e blokun, mor zotri, pse e blokun? Pra, se kishin frik, doktor! Kishin frik, mor zotri, se ti që janë... Nga 2 milion e 200 mi veta, po? Kishin frik, pra. Vashtoni gjuni. Bravo, bravo, të gjuni! Sa gjuni, mo e, që të gjuni? Kërë një sa ma shumë, ta shumë që njështi. Kujtë? Gjuni në helikopter, në avion, në tren, mor zotri, se të bërë. A, është me lujt në TikTok, më po luan TikTok. Du pa e lujt TikTok, asme. Po s'ka qa bëja, a i ta një rri, luan TikTok. Se plasin lufta. Shmërndani lajvi, shmërndani lajvi, shmërndani lajvi, shmërndani lajvi. Jo, më ta shido kjerë, ujë dhe për lika, i kështë shumë. Erë edhi. Pra, ka që kishim? Mirë, mirë ka zo, hajde. Natën e mirë, natën e bravo. Edi Rama, kamaru. Edi Rama, kamaru. Gazmen. Urdo. Kujde që kur patë protesta e radhës, aty nuk do ketë fen ma sheshi ti bajt demokrat të ndeshëm. Mirë, po. Do majem i shesh tjetër. Kalem dhe te Mustafa ma të hetja ne. Hajde. Qashme?